Situata në veriun e Kosovës duket më e qetë këtoj javë, por kryeministri shqiptar Edi Rama mendon se konflikti atje mund të bëhet më i madh. Në një intervistë për La Stampa, një ndër gazetat më të mëdha italiane, Edi Rama bëri një paralelizëm me situatën që shpërtheu disa vite më parë në Donbas të Ukrainës, nga ku nisi acarimi me Rusinë. Po, sigurisht dhe jam shumë i shqetësuar, por gjithçka varet nga ne. Askush nuk mund ta mërzisë Ballkanin nëse nuk i japim atij një shans. Konflikti në Kosovë mund të bëhet i madh, edhe pse në një shkallë të vogël. Situata e pakicës serbe në Verin mund të jetë një Donbas i vogël, ëndra e Putinit. Por Serbia nuk mund ta bëjë Rusinë edhe nëse do të donte. I qëndroi deklaratave të tij të mëparshme kur u shpreh mbi vendimet e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. E respektoj, por do të bëja zgjedhje krejt të ndryshme. Ai është kokfort dhe maksimalist. Ai ka një mundësi fantastike, planin franko-gjerman të paqes. Marrveshjet nuk janë në tryezë për gjithmonë. Pastaj, historia të bën të presësh. Kryeministri shqiptar u shpreh edhe rreth marrëdhënieve të tij me homologen italiane, Giorgia Meloni, duke thënë se zgjedhja e saj ishte një surprizë e madhe. Tërheq vëmendje me sa duket, ende ky takim me të. E admiroj. Gjorgja është motra e re e Shqipërisë. Unë jam një vllaj i vjetër i Italisë dhe ne e njohëm veten si të tillë në Tiranë, duke u përqafuar mirë me njëri tjetrin para se të bisedonim me njëri tjetrin. Në këtë intervistë, kreu i qeverisë foli gjatë dhe mbi turizmin e vendit tonë, duke thënë se shifrat e turistëve këtë sezon ishin përtej pritshmërive.